dashur fëmi, ja ku takuam sërish në rubrikën Zëri i Angjëjve. Sot një angjëll për ju na ka dërguar një rrëfenjës. Po, është një angjëll. Ai, kur ishte pranë nesh, ishte një profesor, një pedagog i cili punoi shumë me fëmijët dhe la pas veprat e tij. Një ndërto është edhe tregimi Gënjeshtra e Tritës. Le ta ndjekim. Xhaxhi Sadrik Elmendi, ose Angjëlli ynë Sadrik Elmendi, vjen në platformën tonë për ju me porosinë e tij për të qenë të vërtetë. Një ditë, Drita kishte luajtur shumë me shoqet e veta dhe kishte harruar se duhet të mësonte mësimin për nesër. Ajo mendonte se mësuesi nuk do t'i kontrollonte detyrat, pasi ishte nxënëse e zellshme, me që kishte bindjen se do të shpëtonte nga vëmendja e tij. Ama, kur shkoi në shkollë të nesërmen, e pa se ishte mashtruar dhe thoshte me vete: "Po pse nuk mësova? Pse nuk i kreva detyrat?" Mendonte si e si të arsyetoi para mësuesit dhe para shokëve të klasës që e dinin si nxënëse të mirë. Ajo mendonte të bënte plane. Pas pak, tha: Po, do t'i them më ka dhëmbur dhëmbi. Kur hyri mësuesi në klas, u ngritën në këmbë të gjithë. Drita duke i shqetësuar. Mësuesi, pasi shënoi orën e mësimit në ditar, ju drejtua nxënësve: Hapni librin e leximit në faqen 57, por edhe detyrat, ëh? Kur erdhi te Drita, ajo nuk i kishte kryer detyrat e shtëpis. Mësuesi e shikoi dhe i tha: Drit, e ti? Kam qenë sëmur. Mësuesi nuk e qërtoi. Kur mësuesi pyeti: Kush do të lexoj nga ju? Të gjithë ngritën duart përpjet, përveç Dritës. Por vendi i Dritës duke sikur ishte i zbrazët. Mësuesi i ra në sy. Erdhi radha te Drita. Mësuesi i tha: Lexoti Dritë. Ajo filloi të lexonte, por nga turpi dhe ndërgjegja që nuk e kishte mësuar mësimin, më shumë gabonte, edhe nuk i përfillte fare shenjat e piksimit. Ajo me zi lexonte, buzët i dridheshin, e syt ishin mbushur me lotë. Mësuesi ju afrua dhe e përkëdheli me dorë. Ajo me një herë e ndërpreu vajin e saj. Pasi të mbaroj mësimi, do të shkojmë te mjeku i dhëmbëve, i tha mësuesi. E ndërsa ajo, thoshte me vete: Pse gabova? Po pse gënjeva? Me gjitha të, unë do t'i tregoj mësuesi të vërtetën. Kështu të dashur fëmi, Drita jon e kuptoi gabimin dhe... Çfarë bëri të të thoni ju? Ajo i tregoi të vërtetën mësuesit dhe mësuesi si një prind i mirë e këshilloi dhe njëkohësisht e lavdëroi që ajo u tregua e sinqert. Këtu përfundon tregimi ynë nga Angjëlli ynë Sadrik Elmendi. Të gjithë ne fëmijët i urojmë përjetësi në madhështinë e parajsës së tij. Faleminderit.